Me kom njoft një menaxher që dha premtime me na rrit. Kishe na s'po bëjmë kur gjo, kishe pa ta nuk muj mu ngjit. E ka pa që s'ja pritoj kollaj, e kom me bojna hit. Po pishman e di shumë mirë, me grushta veti ti ke hit. Se ki pa vet muj me qa, me klipe muj mi qu hava. Na mundësi si kena pa, si kena bo, ju kena tha. S'kem nevoj për investim të artista kari që ke pa. Kem jetu si milionera, kur askuj s'u kena qa. Dhe një tjetër menaxher na luj ke bosin telefon. Ama paja që artiste nuk besoj që muj me lon. Ja kan ngull se cilit menon që nuk preket po gabon. Jo që t'prekim po t'i hajmë dhe trut ku je ka shkon. I kum djem ta posta fat, se qaj hacker s'vyn takat. Kush menon që munet me na nal, mos me buk naj dat. Kush menon që munet me na nal, na bina mos me kap. Kush menon që munet me hin deti, mos me u lak. Ja di numrat banesat, ja di shok të adresat. Si kontratat kërkesat, si artistat pagesat. Si përqindjet me shkresa, sa i kanë interesat. Di intrigat që i bën e jav di hallet ankesat. Kom ofru një feat një pilli që shumë moti koka dek. E di mirë që tele bingo kur ju jep jon li projekt. Po gabim kur jeni dosta pilla si kur management. S'ja kum kthy mesazhin se kom me ja kthy tjetër moment. Edhe ditën që va kthej, dihet qafën unë va thej. Soni qysh unë folek mu një llaf gabim unë va shkërdhej. Se nuk jom i këti showbizi, kën e lyp unë e gjej. Si ta gjej vete që ndis mos me guxu me dal ma knej. Jom permanent si smuju, nuk jom i përkoshëm. S'jo marrë me qi repera tripo dhe repera t'moqëm. Unë nuk va këshyr statusin, lekët, famën apo moshën. Unë nuk përmeni emrën, dis mi bo vetit promotion. Se kom garsonira, killa tulla, pare trusha, zarfi pulla. Na ga hit e mulla, sill na si pitbulla. Origin kala e kulla. Jo mi leun vot si keqin, isha Christmas si një nulla. Që mes Tironës tu lëviz, bëj muzik mo nuk ma ni për monopolin t'industris. Qa to numra i kom bleme, nuk kam viewsve prej Shqipnis. Muj me bo koncerte neja, qa to views t'Indonezis. Mos na shit një pavarësi, kur për mi kry ju rrini pimp. Si kur femnat videoklipe, fta agjensive modeling. Që tu shit imazhe trupa, pet i marrin 10%. Kom i nxon dhe këto tutorin, qoj për vesh ju rrini t'bind. Gjenë në slyme në park dhe në gishtin hart. Gjenë në tren në blok ku do në Tiran. Këta keni qart, s'ka pidhane me ujt këtë di bran. Këtë e keni fakt, kur ju thoni tjerve me ne larg. Këtë e keni sakt, sa për lasa që du fama fort. Edhe hin muzik, s'do me thonë që jeni për këtë pun veç se keni mundësit. Jav kum qi audiencë fmit e flisht, veç me ju mërzit. Ka dallim prej kujt të rrit TikTok e kujt të rrit rrezik. S'di ku karin mbi repera tri ju shoh si kur kërpudha. Si gangster që fse del n'gjiron lagje e t'nalon patrulla. Jeta jon me galje stres, lexom albumin balli rrulla. Narkotik të xhepat ndrova busa, hina n'hekurudha.